Përshëndetje Arbanes, mirë se erdhën në studio. Përshëndetje Gonxhe, më vjen mirë dhe jam shumë falënderues për ftesën. Çdo herë edhe ne jemi të lumtur që të kemi pjesë tonë edhe jo vetëm në studio, edhe jo vetëm shikuesit se kemi me jo sot këshilla, por edhe gjithë kolegët këto që ma me mendja prej hymjes, ki pas pyetje, po më dhem shpina, po më dhem shpina, çka më bë? Apo jo, ajo janë këto pyetje të madh zakonshme që të bojnë krejt njerëz që të njohin dhe që dinë që i Arbanisë. Është interesante nganjëherë na mungon jeta jonë personale për shkak që gjatë gjithë kohës kudo që shkojnë na dhën kafe nganjëherë kur jina me miq. Atër kena shumë pyetje lidhe me profesionin tonë. Edhe ata bojnë, a bëm përveç pak, që të pëmdham që atje. O, është interesant, të kërkojnë shumë favor, dhe tek familjarë të unë shpesher kër shkojnë për me pushu, shpesher në pysin, hajde ma bëni masajë, sa ka mësi, shika ma këtë pjesë trupin të mbimje. Familjarë, shëshni, najni këto pyetje. Edhe ndaj me e ka pyetje të shumë të adhe, ndaj se cilit profesion që ndoshta shpesht kem nevojme me pas një shkëputje, por puna jone e mirë nuk na shkëput asnjëherë nga ajo që e bojmë, për këtë arsye të kemi Arbanes në studio me qenë se njësh dhe si fizioterapist, fizioterapeut ose fizioterapeut shumë i mirë, dhe po ashtu që nuk pritona asnjëherë me jopë këshilla për të tjerët. Po të regona fillimisht sa kemi fillu me kriju një kulturë që me shkute, me bo fizioterapi, nuk do thëtë veqë mu sumu prej shpinës ose prej komve, po duhet ndonjëherë me shku thjesht për një relax ose me kontrolu me ditë para prakisht a kemi ndonjë problem apo jo, pa e një dhimt. Po, fizioterapia është një degë mjekësisë e cila përveç që shërën problemet të ndryshme, aja dhe parandalon problemet të ndryshme, kështë që ne kemi shumë raste kur personat të ndryshme vinë tek ne për konsultat të ndryshme, për mi parandalu problemet që mundin të shfaqen si rezultati punës që personi bënë, si rezultati lëvizjeve apo aktiviteteve fizike që merët, kështë që ne shpesher përvesëm i shërojmë edhe lëndime dhe problemet të ndryshme që njerëzit hasin, atë ne shpesher i ndimojmë edhe në parandalimin e tyre. Kështë që kote fundit, fizioterapia ka futur, është futur në trend, më herët ka qenë shumë pak e njohur, terapia ka fillu të përdore qyshën kohën e Hipokratit, edhe Galenit kanë qenë mjek të partë të cilët kanë rekomandu që të bëtë terapimi manuale apo dhe hidroterapi, mirë po hovin e ma fizioterapia e ka marë pas lutës e dytë botërore, kur është ka qenë e dëmës dëshme rehabilitimi personat të cilët kanë qenë të plagosë gjatë lutës e dytë botërore. Do më thonë prej atëherë, ka marë një hovë shumë të madhë dhe është për cilë. Dërso në Kosovë, këto vitet e fundit, fizioterapia ka fillu të merë hovë të madhë dhe njerëzit kanë filluar të jadinë dhe rëndësinë e fizioterapisë. Mirë, Arbanes, disoa prej problemeve që ndoshta ma të shpeshta i keni ose rastë që të vinë me problemet ma të shpeshta në konsulta, në kontrola dhe në fizioterapi, cilat janë? Po, problemet e shumë të adhije që njerëzit gjatë jetës përdeshme merën me aktivitete dhe puna ata që e bojnë, ndikon jetën sendentare të tyre, kështë që kemi shumë rase ku ne trajtojmë problemet me dhimbje të shpinës, dhe që ndikon të 10% e njerëzve në barë botën kanë probleme me dhimbje të shpinës, kështë që ato janë disa prej problema patologjive që ne trajtojmë mësë shumëti. Dhe që kove të fundit ka posilla njerëzve për ju dhe më shpina shumë? Ndikon të njerë edhe ndryshimi kohë, sepse dim që njerëz të sletë punojnë, kanë probleme kryesisht me boshtin kryesor me shpinën. Po, ndikon edhe ndryshimi kohës? Edhe ndryshimit e kohës ndikojnë. Kemi shumë raste kur ndryshimi temperaturave ndikon në shtërëngimet muskulara apo dhimbjet e njëve, ku të gjitha ta personat që kanë nësë mundje reumatizmale, ndryshimi kohës ata e vrejnë mëse pari, dhe shpesher thonë që kemi me pasër probleme me reshjet shiot, apo temperaturat kanë me rapë, për shkak se njët e tyre ngrejnë temperaturat eftofta dhe paracesin ngurësime në njëve, dhe dhimbjet pastaj pas ngurësime shfaqen dhimbjet mëngjesore që ne i qujmi, në mëngjes kanë vështërsi për shumë të lëvizin, ndjenë si kur trupi i tyre është shëndruar si kur në një robot, pastaj paracitet edem apo ajdi në për njët e durve, kështë që po ndryshimi kohës në ka shumë raste që jepë edhe dhimbjet e ndryshme në trupin tonë. Po qysh, sa ndikon në përmirësimin e jetës dhe përditshmërisë tonë fizioterapia?
Fizioterapia, si që të cekat më heret, është një pej degve të cilat në mundësën eve rikëthimin dhe funksionalizimin e plot prap njëriot, në ndimën që ne të lëvizim shumë më mirë, kështu që fizioterapia ndikon pozitivisht, kemi në kuadrë të fizioterapis, kemi degën e cila meret me lëvizit që është kinezioterapia. Për mes kinezioterapis, në imësojmi shumë pacientat se si duhet të lëvizit, si duhet të përkullen, qëfar ushtrime duhet bëjnë, qëfar lëvizit duhet bëjnë për me forcu një pjesë apo një segment të trupit, kështu që po, fizioterapia ndikon shumë pozitivisht në jetën tonë jetësore. E dim që edhe gjithë që futbolistët apo sportistët i kushtojnë shumë rëndësi kësaj pjese? Po, kote e fundit kam fillur të i kushtojnë shumë rëndësi për shkak lëndimeve që ata kam pasër. Gjithë mund pas lëndimeve, fjalla bazë është fizioterapia, përshkak se fizioterapia rikuperon edhe lëndime sportive, mirëmbon trupin e sportista, përshkak që sportistat pas nga rkesat të mdhaja që kanë, gjithmonë i rekomandohet që të bëjnë spaku 2-3 seanca në javë me fizioterapi, pasaj kemi dhe raste kur ata lëndohen, dhe fizioterapia ka raste që duhet të rajtu të një përsen deri 6-7, ndoshta edhe një vjetë për rekuperimin e lëndimit saktu. Slat janë lëndimit ose pjesë që mas të shpesht i mundet me lëndu ose me pas problem qof një futbolist ose sportist ose kërkesa që ata i bojnë mas shumë të... Po, variojnë edhe nga sporti. Për shumë, futbolistet kanë gjithmonë më shumë probleme me ekstremitetet e pashme, për shkak se ata lujnë me këmbë, dërsa të eksportet e tjera, si që janë sportet me dorë, gjithmonë kemi probleme me kra, me njët e durve, pastaj me brylle, gjithmonë varet edhe nga sportin. Dërsa të eksportet luftarake, kemi shpeshare dhe dhimjet e ndryshme që shfaqen në regionet e shpinës për shkak lëvizjeve, ngarkesave dhe pozicionet që ata ndrojnë në sport. Po e kemi milotë, më shamë që kove të fundi po ka dhim bjetë të shpinës, milotë nuk meret mas një sport. Ku është problemi? Milotë në saj njohë, maj është një tip që punën shumë dhe gjithmonë është një lëvizje, pushimin e ka shumë të vogë, shtë që dhe gjatë kohën kur ajtë që ndronë shpejt, gjithmonë meret me gjanat që e prokupojnë, shtë që edhe jeta që aje bënë, pa dëshim që si edhe dhe dhimi. Qka do të me bosar në javë me arë në terapi? Një miljat tjetër ose një person që mund të ketë probleme me shpinën nëse? Jo, një apo a do të ketë do një konsult? Po, fillimisht nëse ne hasim një person që ka dhimi të shpinës, shpeshere e rekomandojmë që të bëjnë një vizite nevrokirurgu spinal, pas taj në bas tina përcaktohet edhe tretmani terapijës fizikale. Kemi rastet të ndryshme kur terapia fizikale përdoret nga 3 dit në javë, 2 dit, kemi dhe rase kur e trajtojmë vetëm me një her në javë. Mirë po, kur personi dëmë vetë vetiu të mirëmbojnë trupin e vetë, apo ta mirëmboj shëndetin ati, atër kemi rase ku ne trajtojmë vetëm me një seans në javë. Do të një seans në javë dhe trupi është okej. Po, nuk do të munguar edhe aktivitetet e përdiqme apo jo? Po, flasë për ata që nuk janë sportista. Po, krasaj, ne kemi edhe një dek tjetër që quë terapia punës. Për mes terapisë punës, ne i mundësojmë pacientit, apo i tregojmë pacientit se qëfar ushtrime duhet të bëjnë në shtëpi, apo cilat aktivitete janë të domosdoshme për atë person, kështu që i bas të terapisë punës, ne i rekomandojmë se dhe cilat aktivitete janë të domosdoshme për një njeri. Nëse një njeri i shëndosh merret me aktivitete fizike, fizioterapia është e panevojshme, për shkak se trupi vetë vetiu e merë forcën për mes ushtrime, ndryshme lëvizja nuk mungon gjatë aktivitete fizike, kështu që një trupi shëndosh nuk ka nevoj edhe për terapi fizikale. Shpesh kemi persona që ndoshta mund të kenë probleme me njëje, me probleme mandeje dhe me qajnë këto gjojnë ligamentet, sepse së më kujtu ligamentet. Mund kemë problemet të tila dhe e dim që kogja shumë paracesin edhe problem në jetën e tyre. Qysh duhet të kujdesemi që në mënyrë që ti parandalojmë ato probleme? Më varët, gjithmonë, si që të cekëm më herë, sporti është taj që i parandalen, thuaj se dikon 90% të problemi që është faqin trupin tonë, mirë po kemi në disa smundje të cilat ne nuk mund të shmangim, përshkak që e në disa smundje që paraqiten tek njët e gjunit, që është gonartroza, është smundje degenerative kërcet e cila shfaqet me kalimin e kohës, apo kur personi e bën një mosh, atër shfaqen në degenerimet e kërcet dhe është e pamundër që ne ta eliminojnë atë. Mirë po, kemi shumë raste kër ne kemi mundësi të parandalojmë
paksa, për mes ushtrimeve të ndryshme, gjithmonë duhet të qenë në konsulta me ortopedin. Ortopedi është ai pari cili na jep rekomandime se si duhet me vazhdu. Pastaj na për mes ushtrimeve të ndryshme, për mes aktiviteteve që ne i rekomandojmë pacientit, vjet drejt te parandalimi i tyre. Unë për vete personalisht kom pas problem të tillë dhe është njoftuar edhe arbanise, ndoshta kjo ka qenë krejt për shkak se nuk jam tep aktiv ose nuk merrem me ndonjë sport ose diçka të tillë dhe vjen deri tek një lëndim që unë shpesh të shapsohen e kam këtë problem, në nuk jam futboliste, mi pas njët e këputura, njët, ligamentet. Por jo kryesorin, në fatë mirësisht. Jo kryesorin. Sepse kena pas shumë rasten, edhe kemi pa, njohem shumë njerës që kanë shumë probleme nëse veç e operojnë ligamentin ose gjurin. Apo jo? Po, kemi edhe raste kur duhet pa tjetër me pas intervenim kirurgjikal. Kemi edhe kur raste kur ligamenti është i dëmtum, mirë po ne nuk i rekomandojna të operohet, përshkak se janë disa faktorë tjetë të cilët futen në kuadrin para se ajtë të operohet. Përshkak nëse një person ka peshë të madhe, a i mund të bëj intervenimin kirurgjikal, mirë po pas intervenimit kirurgjikal, a i mund të hasë në shumë vështërsi, përshkak peshës që e ka. Kështë që vetëm i rekomandojmë disa gjonat cilataj nuk gudzën të i bëjë nëse nuk e operan ligamentin e gjurit dhe i rekomandojnë apo tjetër të filloj me terapi të cilat i ndimon forcimin muskular të regionit e gjurit dhe dhimbje ku pas kohë dhe që faqen të ata persona, mirë po shpesher është më mirë të mësë intervenohet kur personi ka faktor tjerë të cilat ndikojnë në mësë realizimin apo mësë shërimin e plot të gjurit, përshkak se pesha është një prej faktorve që ndikojnë edhe në mësë rehabilitimin adekuatë një personit pas operimit të gjurit. Pëllohen pak gjunjët edhe kam vëtë përdojnë të shpina një problem si që cekën dhe majrët shumë i madhi të gjithve dhe që shumica njerëzve në botë kanë problem me shpinën, po të latan ato problemet e para arbanis që nashkaktohen. Po, më varët nga regioni, përshkak se të boshti korizohen, në boshti korizohen e ndajmë në disa regione, mirë po gjithmonë ma të evidentushme janë dhimjet e që është faqe në regionin e qafës dhe në regionin e pjesës e fund shpinës, në pjesën lumbale që ne e quimi. Tek pjesa e se përme shpesher pacientat apo personat të cilët kam probleme, shajat e par janë dhimbje koke, marramendje, pastaj paracitet pirje për gjadurve, pastaj shajat tjera është therje gjoksit dhe ndër shajat e fundit janë në shfaqet e një ushtim në vesh që quhet tinnitus. Kreti kom. Këto shpesher vina se rezultati harkut të qafës. Kreti shto probleme i kom. Këti shfaqet përshkak se gjithmon qëndron me kuk për para, gjithmon një para kompjuterit, televizorit. Telefonit. Dhe telefonit. Këto ndikojnë përshkak se bushti korizore ka një lakes dhe shpesher kër lakesa bushtit korizor hup, atërin ato diset intervertebrale që japin presja nervave dhe kur nervat atakohen, pastaj këtojnë simptomat që shfaqen se rezultati presionit që bëhen e nerva. Shpesh edhe mendojnë që kam probleme zamrë, se mendojnë një organ tjetër e që ndërshta mund tjetë shpina. Po, mund tjetë shpina. Shpesh edhe zamra është një organ që i nervohet nga nervat, dhe më thonë, nervat janë në zhargonin popullonë, shpeshe spjegojme si ku një kabull e rrymës cila e merë rrymë nga truri dhe ja për ganeve rrymë për me punu. Shtë që gjithmonë kur të boshti korizor ka një defekt apo ka një ngacmim të nervit, paraqitet një therje të gjoksi që është në anën e zemrës dhe shpeshe pacienti shkën deri te kardiologu bën kontrolat hulumtime, kontrolat vazhdushme dhe gjithmonë thët kardiologu që gjithçka është në regull, mirë po problem që ndërën brapat e qafë. Po i shohem disa prej fotografive gjatë procesit të në të punës, po bësaj apo jo, dhe a mundesh me nga të regu paka shumë se... Po, këtë e në disa edukimit e vazhdushme cilat i bëjë edhe jashtë Kosovës, përshkak se ne duhet edhe shpesher t'ja bëjmë update si kurse telefonit. Këto jënë disa prej trajtive ma heret që jënë për boshtin kurizor, ndërsa këto në këtë fotën tjetër janë rehabilitimet pas operimit të gjurit apo pas ligamentit kruciatum anterior. Shpesher pas këtyne dëmtimeve duhet bëjt disa terapi manuale si që është mobilizimi patelës si që jemi duke bënë në këtë fotografi. A i te? Po. Rinë dryshe për dokësh. Këto jënë tujat apo jo? Po. Dresat? Ma herë dhe vetë kam qenë sportist. Kam ndru që jem një sportist fulminant, mirë po s'kam pas mundësi,
për shkaqe të ndryshme, kështu që prej dhuratave që marr më shumë janë fanellat dhe me secilin e kam nga një histori shumë interesante, për shkak se trajtoj shumë sportistë dhe shpeshherë unë jam dhe dera e fundit e sportistëve ku nuk gjejnë shërim në vendet e tjera, janë disa prej sportistëve që kanë qenë edhe përfundim karrierës për shkak lëndime të ndryshme i kam rikthy përsëri në sport dhe gjëja më e mirë që ata më kanë sjellë ka qenë fanellat që ata e kanë bartur me vjet. Sa mirë, sa do të thonë lumtur. Po, paraqet një histori tek ta dhe një histori në ordinancën time. Po, sa të bën të lumtur që ja ke mundësu të rikthehet në fush me realizuandrën një sportiste. Po, është me të vërtetë është një kënaqësi e madhe. Nganjëherë është puna jo nuk shpërblet sa duhet, mirë po kur e bëj me dashuri dhe me shumë qef, atëherë ato janë gjana tresore. Dhe gjithmonë për mu primar ka qenë shërimi një personit, e asë më shumë kur janë sportista, kur e di se sa e rëndësishme është rikthimi për ta në sport, se sa shumë dhe sa shumë dashuri kanë ata për sportin, kështu që me të vërtet në bënë mundi e shumë shumë mirë. Po, a ti përmend një sa për emrave që qofë që i ki fanilat aty, apo edhe që kanë ardhë për trajtim të kjo? Po, zakonisht trajtoj sportista që merën me aktivitete sportive këtu në Kosovë, mirë po jam, kam edhe jashtë Kosovës, kam shumë miq, kam edhe shumë fanilla tjera të cilat nuk kam pasur mundësi të vendosi. S'ki murë, që... s'ka ki fanilla. Po, e vërtet, s'ka murë, s'ka kam fanilla, mirë po nuk du t'i specifikoj se cilin për shkak se diku edhe mundet me mbetë edhe hatri. Mirë bon, sepse dikon gjithës e ki me haru, kështu që s'poj përmendim as një. Arbani, sa është rëndësishme me dalë, jashtë vendit me hulumtu dhe me i vazhdu studimet tuaja edhe pse ndoshta keni arrit në një pikë kur s'kene nevoj, por prapë mi abo update, si kurse telefonit. Është e domosdoshme. Në Kosovë kemi munges trajnimeve adekuate të cilat ne i kërkojmë. Shpesher në ba në disa trajnime në Kosovë të cilat janë shumë mira, mirë, po për ne disa të tjerë nuk janë të nevojshme. Gjithmonë hulumtoj të merë me trajtime të cilat kanë bëjnë në zhargonin e sportit, për shkak se trajtoj më shumë sportista. Mirë po marë pjesën e për trajnime të tjera të cilat janë shumë të nevojshme për karjerën time, pasi që unë jam shumë i ri dhe mendoj që ta vazhdoj këtë profesion edhe më tutje, mirë po gjithmonë duhet pa tjetër për shkak të evoluimit të teknologjisë dhe pajisjeve të cilat gjithmonë e më shumë në fizioterapi fillojnë të dalin pajisje të rejat, për ne është pa tjetër e nevojshme që të ndjekin trajnime të vazhdushme si në Kosovë, jashtë Kosovës, mirë po këtash është për shkak të teknologjisë, ka ardhur edhe në një formë ku ne shpeshe mund të ndjekim edhe trajnime për mes internetit online, shë që ato e në të domosdoshme për neve. Por sa e në të, ju tha që janë shumë të nevojshme edhe pajisjet, por sa e në të qasëshme, sa mund është mi gjetë letë në vend, apo gjithës e duhet mi përusit jashtë vendit? Në Kosovë është e pa mundur me gjetë pajisjet fizioterapisë, për shkak se Kosovë edhe nuk i prodhën këto pajisjet, gjithmonë ne hulumtojmë në për vendet të ndryshme. Slovenia është një për vendet që ka pajisje shumë mirë dhe kemi shumë ofër dhe mundësia për me pas qasje më të madhe të këta njerëz edhe në rast të dëmtimit të pajisje është shumë më lehtë, që gjithmonë ne orientohemi te vendet të cilat janë më ofër për neve, mirë po shpesher kemi pajisje që marrëm nga vendet të tjera të cilat janë vendet të larta, si nga Kina, Amerika, vendet edhe shtetet të tjera. Ndërko, shumë prej pajisjeve të tila përdorën, do thotë, nuk janë të njëta, si kurse për gjumrir, ose për pjesë ndryshme trupit, apo dalojnë varsisht nga problemi se... Varjojnë nga problemi, kemi pajisjet të cilat edhe janë kunder indikacion për një problem të tjetër, përshamë kemi pajisjet që ne i përdorim të gjuri mirë, po nuk rekomandohet të përdorët të këqafa, shtë që në varët edhe prej smundjo që ne trajtojmë, mundohemi me bo një kombinim të pajisjet të cilat janë domosdoshme për fizioterapi, mirë po pajisjet nga njëherë nuk lujnë rolin më të madh sa që funksioni kryesor të fizioterapia janë durt dhe mendja. Po, e vërtet është kjo Arbanis, por ju tha që shkoni në trajtime jashtë vendit, keni menduar të bëni ndo një trajnim këtu në Kosovë, që ti trajnoni, ndoshta të bëni një pjesë e fizioterapeutëve të Kosovës, me trajnu të tjerët? Apo e bëni këto për diçmërin tuaj me të rinë që vinë në ordinancën të ndë? Zakonisht, kam dëshirë shpesh herë t'i ndimoj dhe
studentat cilët janë pjesë e fizioterapisë, përshkak se fizioterapia në Kosovë ka fillu të jetë me hapa shumë shpejt. E kemi udën e fizioterapisë, e cila përkujdeset për trajtimet që mbahen në Kosovë dhe është e licencuar edhe nga shteti. Kështu që përmes udës e fizioterapisë, shpesh mbahen në trajnime edhe në Kosovë. Mirë po, si që të sejka dhe më heret, ne shpesh kërkojmë diçka më shumë se që kemi këto dhe pa tjetë në duhet të ndjekim në për vendet e ndryshme të Evropës. Ato që i kanë të tjerët në vendet e ndryshme? Jam një përsën që asë njëherë nuk kam dëshirë që ndrej këtu ku jam. Jam një përsën shpesherë që i vetë në shtektar jetës, përshkak se kam dëshirë shumë e shtektu në për vendet e ndryshme, me marë mësime shumë ndryshme. Kemi raste që kam shku në trajnim 3-4 ditë edhe kam dëgju vetëm një fjallë, edhe e fjallë më ka fut gjithmonë punë për 8 vjetë sa kom punu drejtash, kështu që ka trajnime që shpesh her javlen, që kemi ndjekur mirë, po ka dhe trajnime që nga një herë dhe ne dëshpëromi pëse kemi qenë pjesë atë një trajnime. Përshkak se nuk marrim shpesh her ata që ne kërkojmë, apo që ka ne dëshirojmë. A ki parëm du vetën, dikun tjetër, jonë kësë? Tu e di që kjo sport, kjo profesion është kogja shumë i famshëm dhe i kërkuar në vendet tjera? Po, kam pasër kërkesa të tiku edhe jashtë Kosovës. Bilekot e fundit kam shqirtu edhe mundësin të këthejmë prapë në shtetet bashkuarët Amerikës edhe atje ku kam qenë. Mirë po, edu këtë punë, edu vendin tim dhe besoj që do të vazhdojët për një kote gjatë, edhe pse kam filluar studimet në shtetin e Tetovës për mjekësit për gjithshme, me ndoj që tarë me ta ndraj profesioni, mirë po të mos ljargum nga mjekësia të vazhdoj në ortopedi, mirë po të alem kuhës edhe të shumë si do të jetë cingjonat. Pas ka shumë kjane, Arbanise, Milota e bogati. Edhe kështu rej shumë ljoha se shumë mirë ta. E mirë ta, po thasha e bogati me bo mundgjesh. Jo, mundgjesh, jo. Sa? Fizi është. Në gjithë, në gjithë, tjetër kush. Ma në me të leta. Për fizioterapia, e bo gati pra për fizioterapia ma si për më në gjithë, jo? Po. Unë të mora si shembol, nuk e dija në gjove. Po, e dija, në gua. Si për shembol e mora Milotë me problemet e ti të shpinës, që është tu i pas, po jo vëqë Milotë të gjithë. Besoj që edhe Arbanise e sharoj të këshikusit është ndërshëta në rrët 90% populatës në botë kanë probleme me definitivisht. Gjitha ta që janë aktive është të pa mundë mësë pas probleme tila. Po i duhet Milotit pushim? Shpesher kur ne fillojmë me tretmanet e terapisë fizikale e rekomandohet pushim, përshkak se kemi raste kur prap punat që bëjnë ndikën prap përkesimin e gjendjes, mirë po shpesher edhe seancat e terapisë fizikale janë seancat që japin dhimbje gjithmonë mas tretmanet, shtu që rekomandohet pacienti pa tjetër të bëjnë pas një pushim. Edhe sigurimi ta mbulon, sigurimi shëndetësor. Së di, se këmë provu kërë, halë dhe shtash. Po më në e këmë pasë shansë me provu, po se këmë provu. Halë dhe shtash. Arbanis, shumë falim deri që ke qenë me neve. Falim deri. Knasi shumë e madhe. Për mu ishte shumë knasi. Mirë tani shkohat, kalojmë tek Milotë. Te përcjellim edhe Arbanisin. Ose përcjellim Milotë Arbanisin. Falim deri shumë. Falim deri shumë.